Mban zi për vdekjen e babait të djalit të tij. Një ditë, Nastradini na u vesh në të zeza për zi dhe doli për shëtitje. Njerëzia, duke e parë në këtë gjendje, e pyesin që pësoj. Ai u përgjigj: "Ftiq babai djalit tim." Prandaj e mveshur në të zeza dhe mbaj zi.